Zotimi i Kosovës për të mos e dërguar forcën e saj të sigurisë në veri të vendit pa pëlqimin para prag të NATO-s është i vlefshëm edhe sot, kur mandati i kësaj force ka ndryshuar. Profesori së drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Prishtinës, Besfort Recaj, thot për Elin se deklaratat e njashme lëshohen nga shtetet dhe si të tilla konsideron obligative, Kosova duhet ta respektojë atë. Për aq kohë sa nuk ndryshohet në ndonjë kryeministër ose nga ndonjë përfaqësues tjetër i shtetit të Kosovës, thot Recaj. Në vitin 2013, kryeministri i atërshëm i Kosovës, Hashim Thaçi, në një letër këmbim me shefin e atërshëm të NATO-s, Anders Fogh Rasmussen, u zotua se FSK-ja nuk do të dislokohet në veri, zonë kjo e banuar me shumicë serbe, pa u dakorduar paraprakisht me misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë. Në emër të qeverisë së Republikës së Kosovës, unë jap garanci se FSK-ja do të ndërmarë mision në veri të Kosovës, vetëm me pëlqimin para prak të KFOR-it, thuhet në letrën që mbanon shkrimin e Thaçit në datën 19 prill 2013, por veriu i Kosovës është kthyer shpesh në një vatë tensionesh, pasi popullata me shumicë serbe dirigjuar nga Beogradi vështirëse ju bindet autoriteteve të Kosovës, pavarësisht se Kurti ka dërguar atje forca speciale apo forca të shumta policie. Letër këmbimi me NATO besohet të jetë bërë një përpjekje për ta mbajtur situatën atje në kontroll, por më shumë se një dekadë më vonë, ka zëra që thonë se ky zotim si i tillë nuk është më i vlefshëm, sepse statusi i FSK-s nuk është më i njëjti. Për NATO, FSK-ja nuk ka ndërruar, por ne e kemi ndërruar misionin e saj përmes ndryshimeve ligjore, thot për Elin Avni Arifi, dikur shefi kabinetit të ish-kryeministrit Ramush Haradinaj. Sipas tij, FSK-ja nga viti 2018 e ka siguruar mandatin ushtarak, të cili nuk e ka pasur në kohën kur është bërë letër këmbimi me NATO. Pas incidentit të 29 nëntorit në Zubin Potok, ku një shpërthim i fuqishëm dëmtoi kanalin kritik të Belepencit, KFOR-i tha se institucionet e Kosovës i kanë kërkuar autorizim për dëgimin e mundshëm të FSK-s në zonën e prekur, por se misioni e ka refuzuar. Komandanti i KFOR-it nuk e ka dhënë një autorizim të tillë, bazuar në vlerësimin e tij të sigurisë dhe veprimit që tashmë janë ndërmarrë nga KFOR-i, tha ky mision në një përgjigje për El. Ndërkohë në një kërkesë për koment për këtë çështje nga zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për parim kryeziu, një përgjigje nuk u mor kur. Një ditë më herët, kryeministri Albin Kurti nuk konfirmoi se ka kërkuar një leje të tillë, por tha vetëm se ushtria jonë, bazuar në marrëveshjen e vitit 2013, nuk mund të shkojë në veri. Ndaj situata atje nuk është e njëjtë si në pjesët e tjera të vendit tonë, tha Kurti në një konferencë për gazetarët, teksa pranoi se trupat ushtarake të Kosovës ndodhen 10 kilometra larg vendit ku ndodhet shpërthimi. Duke e konsideruar si të dëmshme për vendin, ai e dërgoi letrën e Thaçit në prokurorinë në vitin 2021, por në lidhje me të nuk u mor ndonjë vendim. Po atë vit gjetin vizitë që zhvilloi në Prishtinë shefi i atërshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha se dakordimi për FSK në veri mbetet ende i vlefshëm. Kur nënshkruani një marrëveshje, ajo vazhdon, edhe kur keni persona të rinj në pozita përgjegjëse, tha Stoltenberg, duke komentuar vendimin e Kurtit për ta dërguar letrën në prokurori. Arifi, i cili ka shërbyer në kabinetin e Haradinaj nga vitit 2017 deri në 2020, thot se forca e sigurisë së Kosovës përmes ligjit ka siguruar mandatin e saj ushtarak, të cili nuk e ka pasur në vitin 2013, ku vendi i Kosovës në vitin 2018 miratoi ndryshimet ligjore për transformimin e mandatit të forcës së sigurisë në ushtri. Ligji për FSK, i cili hyri në fuqi në janar të 2019-s, thot se kjo forcë mbron sovranitetin dhe integritetin territorial, qytetarët, pronën dhe interesat e Republikës së Kosovës. Arifi thot se aso kohë vendet partnere të Kosovës i kanë kërkuar Haradinajt që ta rinovonte marrëveshjen për mos dërgimin e FSK-s në veri. Haradinaj u ka thënë jo, konsideron që FSK-ja duhet të ketë mandat të plot dhe se Ministria e Mbrojtjes duhet të jetë operative në të gjithë Kosovën. Haradinaj ka refuzuar, mirë po ka thënë se koordinimi me NATO është esencial dhe nuk ndodh kur asgjë pa koordinim me NATO, shpjegon Arifi. Sipas tij, nëse kryeministri Kurti kërkon bazë ligjore për ta dërguar FSK në veri, ai atë gjaj ka nisur nga pikpamja e institucioneve të Kosovës. Ndërsa nga pikpamja e NATO-s, thot ai, misioni i FSK-s nuk ka ndryshuar dhe mbetet po ai i vitit 2008, kur ajo kishte mision ndihmonte autoritetet civile në përgjigjen ndaj fatkeqësive natyrore dhe emergjencave të tjera. Sa kaq profesori Recaj nuk pajtohet, ai thot se letra e Thaçit ka karakter juridik obligues për Kosovën, sipas tij ajo është një deklaratë e njëanshme, por rezultati diskutime të përfaqësuesve institucional të Kosovës me përfaqësuesit e bashkisë ndërkombëtare për më tepër shton Recaj.
Rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të OKB-s është ende në fuqi dhe bazuar në të, interpretimi final i situatës së sigurisë në Kosovë i takon KFOR-it. Rreca i parë tepër përshton se rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të OKB-s është ende në fuqi dhe bazuar në të, një interpretim final i situatës së sigurisë në Kosovë i takon KFOR-it. Sipas kartës së Organizatës së Kombeve të Bashkuara, të gjitha shtetet janë të obliguara të respektojnë rezolutat e Këshillit të Sigurimit dhe vendimet e tij. Rrjedhimisht kjo vlen edhe për Kosovën, thot Recaj. KFOR-i u miratua nga Këshilli i Sigurimit i OKB-s pas përfundimit të luftës në vitin 1999, rezoluta 1244 e tij i autorizoi shtetet anëtare të OKB-s për të mbajtur një praninë ndërkombëtare të sigurisë në Kosovë, e cila sot ka mbi 4400 trupa. KFOR-i është përgjegjës për sigurinë e kufive të Kosovës me Serbinë, ndërsa për pjesën tjetër të vijës kufitare është policia e Kosovës, për dallim prej FSK-s. Shkuarja e policisë së Kosovës në komunat veriore Mitrovic, Everiu, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić nuk është e kufizuar.